Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tiron Alilin për të komentuar një ngjarje që në fakt ka marrë një popularitet të madh tek shikuesit, domethënë është bërë tepër virale. Intervista e Rikit në një nga emisionet në Top Channel ka krijuar shumë polemika, ka krijuar dhe disa diskutime. Tani unë do të bëj një krahasim të një debatit apo të një bisedës që Egli brenda në shtëpinë e Big Brotherit ka bërë me Shkëlzenin. Gjatë kohës kur Riki hyri në shtëpi, domethënë ka qenë dita e parë apo dita e dytë nëse nuk gabohem, tek pjesa e banakut Lori Kafes, Egli po bisedonte me Shkëlzenin dhe po i thonte që ky djali i ri që ka hyrë për Rikin, më lishonte dorën pas në shtëpinë dhe fillonte të më prekën. Nuk u morë si bisede mirëqen, nuk u morë si gjë e vërtet, le të themi u morë si gjë domethënë shumë e thjeshtë, okay, e ka bërë në rregull, vazhdojmë para, por dyshimet, amendësimet, pikpyetjet, situatat që janë krijuar brenda shtëpisë së Big Brotherit tashmë po fliten jashtë. I ftuar në një ndër emisionet në Top Channel, Riki ka folur për pëlqyeshmërinë e tij ndaj Eglit. Tani a e ka thënë në konotacionin shoqëror, a e ka thënë në konotacionin e shpirtit, për këtë nuk mund të vë dorë në zjarr, por që e ka thënë, që domethënë e simpatizon si vajzë, e pëlqen si vajzë, e suporton si vajzë, kjo ka lënë shumë të kuptohet, ndërsa Egli që nga kaq e shkathët, që nga kaq e zgjuar që ta kupton këtë mesazhin e Rikit, që në momentin kur Riki hyri në shtëpi, domethënë Egli këtë gjën e ka thënë që në ditët e para kur Riki ishte aty që më preku, më lëshoi dorën në shtëpinë dhe mënyra se si më prekte nuk ishte një mënyrë se si më prekte për shembull një mashkull tjetër. Riki këtë gjën deri diku ja vuri dhe këtë kapakun, ndoshta Riki nuk e ka parë si video që është bërë virale në TikTok, por ai e ka folë në emision dhe ndoshta Riki e ka thënë dhe në konotacion shoqërie. Po edhe nëse do ta pëlqente Egli, nuk ka asnjë gjë të keqe, sepse nga marrëdhënia që po shohim, Egli nuk do ketë një marrëdhënie më shumë se sa kaq me Gjestin, domethënë Gjesti tashmë e shpreu publikisht që nuk ka pëlqim për Eglin, nuk ka dashuri për Eglin, dhe Riki ka dhënë mendimin e tij. Do kisha dashur të marr mendimin tuaj. Ju marrëdhënien e Rikit apo këtë lloj fjale që Riki ka fol, e shikoni në konotacionin shoqëror, sepse edhe unë më shumë e shoh të atill me thënë të drejtën, nuk e shoh në një lidhje, dhe pse Riki nuk pati mundësinë që të tregoj vlerat e tij, të tregoj njeriun e tij, por me aq sa Riki tregoi në Big Brother, tregoi një djalë fantastik dhe kushdo vajzë që të kishte patur fatin të jetë në lidhje me Rikin do të ishte bekuar, sepse Riki është një super yll djalë dhe ka treguar një super yll kulturë dhe ka treguar një vlerë madhështore që në fakt jo çdo kush e ka në këtë Big Brother, nuk u bë pateric, nuk u bë lojtari i tjetrit, thjesht qëndroi në natyrën e tij, këndoi, na dhuroi atmosferë me zërin e bukur, por ja që po shpreh dhe pëlqime. Si mendoni ju se do të komentohet kjo gjë kur Egli do del nga shtëpia dhe si do të jetë raporti i Rikit edhe i Eglit? Tash Riki vjen nga Prishtina, Gjesti është nga Peja, nuk do thotë që nuk mund të lindë një dashuri mes Rikit edhe mes Eglit, por Riki në një farë mënyre nga sytë e tij duke që po shprehën një lloj emocioni për Eglin. Dua të marr mendimin tuaj për këtë deklaratën që Riki ka thënë, nëse ka qenë deklaratë shoqërore apo ka qenë deklaratë që aty ka diçka më shumë.